Нзанците школовете месмета Тетовас, детсиш нзанците гимназит Кирил Печинович на Тетов, кам бойкотуар мësимин те револтуар пър мунгесен е транспортит публик. Ата јан вет организуар дhe револтен е тyre кан вендосор тя та шпрејим пър мес протестас пара објектит та комунас а Тетовас. Ата кан кркуар нга авторитетет комунале тя на ня афат самот е шкуртор та гјенја здидје пър транспортин публик. Паси тя тани ма дюав пас филимит та витит та ри школор, нзанësит јан ата тя вет нга джепи и тyre кан пагуар транспортин пър ардје на школ. Arsyeja më e madhe veçse dihet është çështja e transportit. Këtu nuk merret vesh se kush disa thonë se tollat i kanë lëshu, komuna nuk del thosë se ne i kemi ose nuk i kemi. Kjo jo se famu po e thot çdo kush, i pari, i dyti, kush tjetër. Edhe çështja, si thashë edhe më herët, është çështja e transportit se fëmijët kanë dorë që një javë nuk vin, një javë vin. Qëllimi i kësaj proteste është që neve të na sillet përsëri transporti publik, që nga fshatra të vim me autobus dhe jo ne të vim me minibus të cilët i paguajmë vend nga xhepi jon, sepse ka familje të cilat nuk kanë aq para të cilat mund të sjellin fëmijët në shkollë. Kërkojmë nga komuna e Tetovës që ajo sa më parë të sjellë transportin publik. Nga komuna e Tetovës theksojnë se janë në bisedime me autotransportuesit për gjetjen e zgjidhjes. Duke pasur parasysh situatën e krijuar ditën e sotme përsa i përket ngërçit në transportin publik, ju drejtohemi për të sqaruar opinionin publik mbi disa fakte. Transporti publik kryhet mbi bazën e blok donacioneve që lëshohen nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës, deri tek subjektet juridike përkatëse që janë shkollat e mesme publike. Komuna e Tetovës nuk bën hapje në procedurave për furnizim publik përsa i përket transportit publik të nxënësve, por e njëjta kryhet nga subjektet të përgjithse që në këtë rast janë shkollat e mesme. Komuna e Tetovës priti nxënësit dhe bashkëbisedoi me ta në mënyrë shumë transparente. Një herë të informojmë që pas informacionit të zyrtar të Komisionit Shtetror për ankimime të prokurorimeve, do të informojmë për hapa që do të ndërmarrim më tej si institucion, deklaruan nga kabineti kryetares së komunës së Tetovës Teuta Arifi. Lidhur me zhvillimet dhe problemet në transportin e nxënësve reagoi edhe Partia Demokratike Shqiptare. Partia Demokratike Shqiptare përkrah revoltën e shprehur nëpërmjet protestës së nxënësve të shkollave të mesme të Tetovës. Mospagesa argjimeve të rrugës për nxënësit nga ana e komunës është e fundit në vazhdon e veprimeve dhe vendimeve të dëmshme dhe shkatrimtare nga ana e pushtetit lokal, edhe atij qendror në sferën e arsimit. Gjendja katastrofale e objekteve shkollore si pasojë e diskriminimit gjatë ndarjes së buxhetit e ka rënduar të imas mbarvajtjen e procesit edukativ arsimor, ku si pasoj, shumice shkollave nuk i plotësojnë kushtet elementare për zhvillim normal të mësimit, kurse punësimi kuadrove të pakualifikuar partijak e përmbyll këtë kapitull të turpit dhe dëmit kolosal që po ja bën Bashkimit Demokratik për Integrim Arsimit në Gjuhën Shqipe. Kërkojmë që urgjentisht të bëhet pagesa argjimeve të rrugës nga ana e komunës, pasi që kjo është e drejtë e garantuar me ligj që nga viti 2007, miratuar nga ana e Partisë Demokratike Shqiptare, mas i cilas sadopak e lehtëson gjendjen e rënduar të buxheteve familjare, thuhet në reagimin e lëshuar nga Partia Demokratike Shqiptare Dega Tetov. Ndryshe për vitin shkollor 2016-2017, lidhja e kontratës mes komunës dhe autotransportuesve për transportin e nxënësve ka dështuar, për shkak se siç njoftojnë nga komuna, për këtë vit autotransportuesit për të nënshkruar kontratën kanë kërkuar më shumë jetën nga sa janë darë nga ana e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, të destinuara për transportin publik të nxënësve për vitin shkollor 2016-2017.